20 ikona të Shën Marias janë shfaqur për herë të parë në Muzeun e Artit Mesjetar në Korçë. Ikonat I përkasin periudhës së shekullit të 17. Ekspozita, sipas autoriteteve, përkon edhe me çeljen e sezonit të ri turistik. Kemi dhe ikona sublime, simbolika të Muzeut të Artit Mesjetar, të cilat qëndrojnë kryesojnë listën e ikonave e veprave të përzgjedhura për këtë ekspozit. Fatkeqësisht pandemia në ndaloi ardhjen e turistëve të huaj, por ndjeshëm është rritur numri turistëve vendas. Për restauratorin Genti Proko, puna me ikonat është e vështirë, pasi kërkohet një përqendrim maksimal me qëllim ruajtjen e originalitetit. Fundimi I ndërhyrjeve shkon nga 1 deri 2 muaj, deri ndoshta edhe një vit në rastin e paneleve të mbëdhaja dhe me problematikë. Ajo që është më thelbësore është mos dëmtohet originali dhe për ta risjell atë në një gjendje se një nga ato që ndodh më shpesh te këto vepra është bie fjala degradimi vernikut mbrojtës që I mbulon. Vernikët me kohë, me kalimin e kohës, nga veprimi I dritës, faktorëve atmosferike shumë e shumë të tjera, erësohen, rrudhosen, nxjihen dhe bëjnë shpeshherë të pa mundur leximin e imazhit. Në Muzeun Kombëtar të Artit Mesjetar janë më shumë se 400 ikona të ekspozuara, ndërkohë që muzeu ka në fondin e vet më shumë se 7200 ikona dhe objekte të tjera të kultit.